Për shëndetin nga kuzhina Nerit, sot kam vendos me ndo me juve edhe një antibiotik për ndryshe sirup natural për juve, se dhe mos fëmit që nga kolli i ka kap edhe broniti, pra bronitizi. Një recet naturale me vetëm 3 përbers. Largon me njerë kollin, largon kelbozën, largon bronitizin, bronitin për ndryshe, forcon imunitetin, shumica për juve mundeni me thonë, a shumë sheqer nuk është i shëndetshëm, mundeni me vazhdu ju loqka me antibiotik, sot jo bo hajë shumë, adin antibiotiku i mirë shumë, për juve që më ndjekni, i provoni recetat e mija, bindeni veprat, cëla është me mirë, është kjo antibiotiku, krejt që ka na nevojitin janë, 10 lukë të gjelës sheqer, 10 gjethet e dafines, i kemi pastru mi me ujë edhe i kemi ndoshtë në cupa, edhe një taz i kafes me ujë të volë, pra të nxehtë. Bismillah, fillojna me përgatitjen. E morrim një tigan, ku edhe qesim 10 lukë të gjelës me sheqer. Edhe e djegum sheqerin, si kurse nona tona që na kanë përgatit me parë, ose me ujë, ose me qëmshtë. Unë e përgatitit tash me ujë, sepse përzihet edhe me gjethet e dafines, pra të arsye. Tek ne, ma parë, nuk ka pas antibiotika e nuk ka pas sirupa, se i kem pas antibiotika të shpe që nga kanë përgatit nomat, sheqer djegur me ujë ose me qëmshtë. Këto kanë qenë recetat natyrale që nga kanë e kullin me njere. Sot nuk i besojnë shumë këty ne, pakica o fjalla, shumica janë bindur vetë, se kush ndikon ma shumë pin, antibiotik, përdorin, mas një avë ju këthejet prapë. Kështu që përdojnë ju motrat e doshra njëherë, mandej e shufim rezultatin si gjithmonë që bindin i vetë për efektet e recetave që i postoj. E shifni sa shpejt ju larguhet kulli, bronitizi, kelboza, shumica e sirupave që i marrim, vetë sa ishtin të minë me u kull edhe gjithë notën vjellin, falin shpreje që ashtu është, kështu që përgadit në vetë edhe shifni pro efektin. E keni pa, kur të nëzohën fëmi janë gjëks, një farë nërhomze, edhe frym nuk munden me morë. Qaq që ajo nërhomza që i bëhë tek gjyksi, pe i bronitit ose bronitizit, edhe gjithë notën, se do mos kur të flej notën, me nëzhe frym morën, sepse edhe kelboza jë më ledhet në gjyks, pra të arsye, pra, kjo recet është fantastike. E lojnë ata sheqerin dhe i sa të djegët, për ndryshme, karamelizuat, sheqeri ka njësë pro me u karamelizu, edhe përzina me njërë. Që mos djegë, pro. Basi që është karamelizu të është edhe sheqeri, ja qesim ujnë e nxehtë vogël. E përzina mirë, të është deri sa të shkrihet sheqeri e karamelizu. Basë e është shkrije dhe sheqeri, tash e morëm gjethet e dafines edhe i qesim u dhe gjethet e dafines, i qesim pra të grëncuara, tek sirupi. Edhe i lojna për 6-7 minuta që e të zihem gjethas e boshku. Basi është bo 6-7 minuta ose basi që është zi, tash e largujna edhe t'i gomin onash. Në onan tjetër e merin në fund një limon, e pastroni me një limonin me ujë edhe pak sud bikarbune, edhe e ndrydhim longun e një limoni. Tash t'i largujna gjithet e dafines, pro i hikum prej t'i gomit. Ose e kullane. Tash e morrim një shishe të qelqit edhe
e qesim sirupin në shishët qelqit ose kavanoz qelqit. Mandej e qesim pra e longun e një limoni brenda pashtu. E mbyllim tashti edhe kapokon. Mirë. Edhe e tundim shishën e sirupit tashti. Basi e keni tundë shishën e sirupit, përdorimin e bani kështu. Për fëmit masfori, për fëmit, 3 herë nditje nga një lugë të mesme nga kë sirup për ndryshë antibiotik natural, ja epni mas buke, pra, basi që kanë konsumu me nxesin ose drekën ose dorken, për të rriturit 3 herë nditje nga një lugë të gjelës, po ashtu mas buke. E shifni rezultatin, bindeni vetë edhe më shkruni mas hanena, pra, për efektin si gjithmonë që mi dërgoni faktet. Ju ju përshëndes për zemërsisht, faleminderit për përkrahen që ma bëni, gjumo të begatshme, Allah e na ruaj të gjithve kudo që jemi. Deri në recetën e radhës, nga kuzhina e Nerit ju them, miru pofshim.